Frika për një tjetër fatkeqësi mjedisore u ngrit në Ukrainë pasi dubacioni më i madh i amoniaku në botë, i vendosur në Kharkiv, u bombardua të martën. Sipas medjave të huaja, burime për Moskës publikuan pamje që tregon një rreg gazi që shpërndahet mbi një zonë pyjore, e cila shtrihet në zonë ngrimi diskufirit rus dhe ukrainës. Amoniaku është një komponent kyç i plerave nitrat, me Rusin që është një nga prodhuesit kryesor të tij në mbar botën. Moska ka akuzuar një grup sabotuesish ukrainas për hedhjen në erë të tubacionit, përmes të cilave rusët kanë eksportuar amoniak para stanisë ofensiva.